Selje Interpoli tash më dy muaj nuk lëshon fletë rezim për Nikola Grujevskin dhe Nikola Boshkovskin. Të dy të akuzuar për njarëgjet e 27 prilit në kuvend, Prokuroria Kryesore për Krim të Organizuar Vilma Ruskoska tha se nuk kanë marrës një arsuetim për mos lëshimin e fletë restit. Ja se sa pred metod kuj gëbudam zë organizatorit e... Për rastin të cilin e u thequmë për njëjarit e 27 prilit, kërkova për mes policis të lëshojt fletë arest vendas dhe ndërkombëtar, por informacionet e fundit e Interpolit të Macedonis janë se selja Interpolit refuzon të afublikojt fletë arestin. Pre atje, nuk japin as së jetim. Si pas ruskos këtë selja këtile, Interpolit ashte pa qartë për shkak se para prakish, kur për 5 personat të cilët ishin përshirë në rastin për 27 april, Interpol i ka vepruar pas kërkesës për lëshimin e fletarestit në rëkombëtar. Për 5 personat që ishin të pakapëshëm në lëndën e parë, me provat që i drguam me urdhër të jetimit, me vendimin për paraburgim dhe provat që i drguam në interpol, pa problem lëshuan fletë arestime për 5 persona. Ndërkaq, për këta të dytë, nuk duan të lëshojnë, ndërsa bëhe qialë për të njetën vepër penale. Bëm gjithë shka si që bëm me rastin e parë dhe në të vërtet nuk e di se pse tani një interpoli refuzonë në lidhje me kërkesën e dorëzuar në Shqipëri për inqizime nga Aratisja e Grujevskit, për të cilat paraprakisht kishte informacione se janë të fshira. Ruskos ka tha se prej atje kanë marë dokumentacionin për jo inqizime. Në pyetjin e gazetarve nëse për funksionar aktual janë hapur hedime, a jo për ti që shkurt dhe e pohoj këtë informacion, duke shtuar se nuk mund të jap detaje për shkak se lënda, ende është në procedur parahetimore.